Ti përmendën mentor Xhamalin dhe Luk Kaçajn, që shqiptarët i njohin me përtyat dhe këngën e Skënderbeut te filmi. Po. Të pëlqejnë këto dy këngë ty? Unë këto këngë më kanë shoqëruar që nga liceu e deri dje mund ta kemi kënduar për të fundit. Këngën e Skënderbeut? Po, trimi, trimi. A tu do të thosha, shikote kamera 2, shikote kamera 2. Shikote kamera 2, që ta kemi dhe një videoklip nga ti Gjeldo, se kështu i bje. Trimi, trimi, ma i gjergjo kastri oti, fuqit madhe që i parka zoti. Se diek flaka e se diek baroti. E tje, tje. Përve se na unë gjithë mishje, pas ka fituar pa mikor, Renaldo. Ka duar trokitje dhe mbrapa.